Mirja, ku jemi tani së bashku për të folur ashtu që thamë edhe pak më parë me feria që vin nga Posta Shqiptare dhe kemi sot në studio drejtorin e Postës Shqiptare, Laert Dura, i cili është sot me ne. Mirëmëngjes, faleminderit që pranuat ftesën tonë për të folur edhe për tërheqjet më të fundit që vin nga Posta Shqiptare, sepse diçka e rëndësishme ka ndodhur ditën e premte apo jo? Po. Ditën e premte ne kemi finalizuar një marrëveshje me dhomën notaris, e cila ka ardhur si pasojë një pune dhe themi 2000 orë, ku detajojnë të gjitha detajet teknike, u bën ndërfaqjet e sistemeve dhe pasi kemi bërë dhe një marrëveshje me kadastrin, me hipotekën, siç njihet në dom, atëherë bëhet e mundur që çdo klient, pra çdo person i interesuar për të pajisur me dokumenta kjo zyrë, mjafton të vejë një zyrë noteri dhe nëpërmjet lehtësirave të krijuara kjo marrëveshje, kryen procedurën e pagesës dhe pastaj të pajisjes me certifikatën e duhur. Kjo vazhdon edhe si pasojë e prioritetit tashmë qeverisës që çdo gjë nga janari të kaloj online për ato që dohet e mundur dhe janë rreth 90% e shërbimeve që qytetarët do të marrin tashmë online. Sigurisht ka duke edhe të tjera ku dokumentet fizike do duhet të jenë patjetër pjesë e dosjes, siç është rasti i hipotekës apo i procedurave të tjera, si mund të jetë me ISSH-n apo gjëra të tjera. Dhe në këtë rast në Postën Shqiptare është e mundur që kushdo prej klientëve të vijë dhe të aplikojë për dërgimin e dokumentave hard copy kur ato do të jenë nevojshme. Po në thelb kjo është lehtësimi i procedurave. Po ja, le ta marrim konkretisht dhe duaj, meqë jemi në këtë pra lehtësim, le të marrim një situatë konkrete, të kur një qytetari do t'i ndryshonte, po themi se edhe tani këto gjëra bëhen, po si do të ishte më lehtë, si do të ishte më thjesht për të, për shkak të kësaj marrëveshje të Postës Shqiptare. E para, Posta Shqiptare çfarë sjell në këtë tryezë? Çfarë ofron, po themi, zyrës së noterëve dhe kadastrës? Është sistemi i saj digjital që... Po, pa tjetër. Deri tani, midis noterëve dhe hipotekës, ndërmjetësi financiar, po të quajmë, ishin bankat në nivelit 2. Nuk do të përmend konkretisht me emër, por ishin këto banka. Okay. Të cilat për shkak dhe të ndoshta një lloj teknologjie e vononin transakcionin e para dhe dyta kishte ka kosto relativisht të lartë, pasi transferta tashmë kushtojnë sidomos nga njëra bankë në tjetrën. Me sistemin ton, i cili është i rëndësishëm, theksohet ka ndërfaqje dy palëshe. Për këtë situatë kur po blej një apartament nga dikush. Po blej një apartament nga dikush që është një diçka që ndodh rrallë, themi, në familje, por ka edhe raste të tjera kur duhet pajisesh me shumë dokumenta në hipoteka. Rinovim certifikatash, që mund të jetë për kredi, për pajisje me dokumenta të ndryshme kudo. Pra, në këtë rast ka një procedurë të caktuar. Edhe qytetarët pa diskutim mund të vinë në sportelet e Postës Shqiptare ta bëjnë pagesën. Por në këtë rast, pa krye pagesës, pastaj duhet vesh te portali Albania, ta aplodosh apo të ataçësh certifikatë atë mandat pagesën e bërë, dhe pastaj të vazhdoj procedura. Kjo është bëhet kudo. Pra ne kemi këtë mundësi që online të kryhet më njëherë pagesa dhe të dalë online tek hipoteka. Por ka edhe raste të tjera që qytetarët ndoshta mund të kenë nevojë për një asistent shtesë dhe një noter është person i specializuar. Praktikisht janë 480 noterë në Shqipëri dhe në këtë rast kemi lloj 480 sportele ekstra të Postës Shqiptare, që janë të rëndësishme sidomos në këtë fazë ku qytetarët duan të mësojnë me shërbimin online apo me këtë qasje të re që ne kemi. Pra ky shërbim ofrohet si thosh noterit, ti shkon tek noteri, noteri tani ka akses në sistemin tuaj. Po, po. Dhe e kryen punët më shpesh dhe jo më. Këtë do të thotë që ju hyni në një treg ku deri tani nuk operoni. Jo, deri tani nuk operoni sepse praktikisht herë e parë që Posta Shqiptare po ofron atë që do të i bie që ju do të konkurroni me këto bankat niveli 2. Sigurisht ne kemi filluar konkurrencën, kemi Posta Shqiptare është institucioni më i madh financiar për sa i përket numrit të transaksioneve. Jan qindra mijëra pensione që marrin, qindra mijëra fatura, mbi 1 milion transakcione në muaj. Pra jemi vërtet më të mëdhenjt për sa i përket numrit. Volumi është tjetër gjë. Në thelb, në fakt duhet të theksoj këtë faktin që për të parë ne kemi ofruar atë që quhet e-wallet ose portofolin digital. Herë e parë që ne kemi si teknologji, kemi avancuar dhe gjetëm na u duk momenti më i përshtatshëm për ta lançuar me noterët. Pra ne kemi praktikisht kjo nënkupton krijimin e një e-wallet të noterit në sistemin e Postës Shqiptare, i cili mbushet transporterëve tona me shumë caktuar dhe pastaj për çdo veprim ai zbritet dhe kryhet veprimi. Ne për shembull kemi në hapimin hapat e fundit për të filmosh një marrëveshje edhe me RBS-n, regjistrin e barave siguruese kush është familjar me termin, sigurisht ne noterët dhe RBS-ja. Në këtë rast përsëri kjo lecon jashtëzakonisht procedurën e komunikimit midis sistemeve. Sa e lecon, sa shpejt, sa efikas është ky shërbim?
maksimale që kanë tani kohën e shpejtësisë ata kanë rreth 25 minuta për një transaksion sot, sepse duhet marrë konfirmimin nga sistemi. Që do të thotë praktikisht në një orë mund të bësh maksimumi 3, themi. Ndërsa posta shqiptare ka online, kanë korale, që do të thotë nuk ka kufizim në kohë. Ta vjen më njëherë. Në fakt, janë dhirë ndjeshëm shumë ndryshimet në shërbimet të postën shqiptare. Në para disa kosh kemi hedhur edhe një pyetje në fakt në Facebook në Aldus CNN dhe kemi pyetur teleshikuesit se si ndjen ata me shërbimet e postës dhe vërtet ka reagime duhet të thënë shumë të mira dhe shumë pozitive kryesisht. Shërbim shumë i mirë, për shembull thot dikush Krista, gratë të sjellshme, por thot ambjente të ftohta në dimër dhe përvoluese në ver, nëse mund të ketë parasysh edhe kjo gjë. Kjo është vërtet është u ndjehesha në përmet, isha në jugpartë, aty për shkak të një problem kondicionim i zyrës, vërtet shumë e mirë e pastër, por ishte problem. Dihet që në ndërmjet publike ka gjithmonë vështirësi, por ne kemi 550 zyra dhe vërtet jemi në fazën e, le të themi, ciklin e dytë të mbulimit me sistemin e kondicionimit. Megjithatë është diçka që për shkak të fluksit të madh, domethënë pothuajse dera ri gjithmonë hapur në postë. Mua më pëlqen shumë ky fakt që klientët asnjëherë nuk kanë. Ai është vështirë ta ngrohësh një postë. Po është çik problem kjo pjesë. Dikush tjetër thotë e përdor dhe për dërgesa pak ose jashtë vendit dhe jam deri diku e kënaqur, ka goxha përmirësime. Dikush tjetër thotë një shërbim që nuk paguhet. Dhe më ka bërë përshtypje sepse shumë lavdërojnë postën tek bloku King Tash në Laprak, një shërbim shumë korrekt. Janë disa nga teleshikuesit që e përmendin këtë rast. Ne kemi ato targetet tona, çdo post, çdo zyrë postare në fund të muajit ka bilancin e vet. Pra, kemi bërë një sistem të tillë që për sa i përket të ardhurave dhe fitimeve, çdo zyrë është si një lloj qelizë pavarur, le të themi. Dhe çdo përgjegjës apo kryetar zyre apo çdo punonjës e di mirë në fund të muajit se si ka bilancin e vet. Kështu që qasja është vërtet sikur është një kompani private, pra atë trajtojnë klientin shumë mirë. Duhet theksoj një fakt që posta shqiptare ndoshta është e vetja kompani publike që përballet me konkurrencën në treg. Pra, për çdo gjë tjetër në një farë mënyre ne do vemi në ndërmarrje publike. Energjia, ujë, pra, diskutojmë. Pra, thoni keshi nuk ka një ndërsa çdo gjë që ne bëjmë post, ju mund ta merrni kudo. Pensioni dikush mund të marrë bankë, mund të pagosh dritat kudo. Ne jemi konkurrencë dhe edhe me dërgesa. Keni një sistem kompanisë që dërgojnë që bëjnë po. Mirë, me që jemi këtu, jam kurios, para disa ditësh po shikoja, dikush që mendoi që e përbënim si një test këtu, një porosi nga Amazoni, online shopping u përmendë sot, njështë kanë shumë qef që të porosisin gjëra, edhe pse është tregi madh atje, vinte një tarif shtes, që diçka për sigurimin, për dërgimin, e cila bënde që një arush që po provonim nga këtë pelushit që kushton diku tek 8-9 dolar, shkon dhe me gjitha të shkon dhe janë 60 ca, do me thënë, si që është kjo, që është shtuar? Ka dy element, e para një Amazoni ka standardet të veçanta për fajsimi, që në një takim që kemi pasur në ndërkombëtar, po thuaj si jam lutur vetëm të vijë në Shqipëri, për të parë edhe pozicionin tonë strategjik për në mbuluar, e themi, Balkanin. Në shumë e vështirë që ata të ju një drekë si Shqipëria. Ne po marim masa për të kriuar edhe një warehouse të madhe diku afërinasit, që të pak në anë infrastrukturës mos të kemi asin loj pengese. Por ata kanë standarte shumë të larta për të operuar vetë. Dhe përshkak se Shqipërinë ata nuk e kanë në sistemin e tyre, por asin vënd Balkanit, pra nuk janë prezent fizikisht, ata përdojnë tarifa shtesë. Gjithashtu duhet theksojnë një fakt për klientët e posës dhe me që... Po kjo është përshkak se zgarantohet bankoja? Sepse në rast të humbje të pakos, ata kanë tarifa shumë të larta rikompensimi dhe pikërisht kjo gjë pasaj përdoret për të pasur një fond rezervë për raste të tilla. Por një pjesë e madhe e detyrimit duhet të theksoj vjen edhe nga shtimi i vlerës së mallit. Pra, sidomos me kompanitë më dhaja apo me Amerikën, ne kemi marrëveshje të veçantë e cila do shtrihet me të gjitha vendet, ku sistemet tona janë të ndërlidhura dhe komunikojnë për çdo detaj, që është vlera e tarifës, pra fatura që paguan, dhe sidomos vlera e transportit, dhe me mënyrën se si llogaritet pastaj vlera doganore dhe më vonë detyrimi doganor, duhet patur shumë kujdes sepse bashkangjiten të dyja. Kur produkti ose ajo pakua vjen në Shqipëri, duhet të keni parasysh që ka vlera saj nuk është më fatura e blerjes në dollar, po mund të jetë edhe 20 dollar shipën pagesa e
transportit dhe praktikisht ke një vlerë $30. Dhe shpesh herë njerëzit thonë po jo, unë e bleva $10 pse u kushton dogana. Pse $3 e ka pasaj edhe dogana. Ka mbi 23 euro. Jo, mbi 23 euro hyn në sistemin doganor. Por pastaj varet nga produkti, mund të kesh vetëm TVSH, mund të kenë taks doganore plus TVSH. Varet se çfarë është brenda. Cila është sfida më e madhe që keni përpara? Qoftë edhe në shërbimet me klientët apo kudo qoftë, cila është sfida më e madhe që ka posa shqiptare sot? Ajo që është diversifikimi i portofolit. Një kompani si Posta përballet gjithmonë me teknologjinë e cila unë e them shpesh në një anë të heq edhe nga ana tjetër të jep. Pra fal internetit nuk kemi më dërgime letra standarde, pra zarfet, dërgesa e tyre ka rënë. Kjo do thotë është ulur dhe konsumi i pullave dhe filatelia ka një lloj kurje. Ndërkohë nga tjetër janë të shërbimet online. Është bërë një treg i madh, pra gjithë bota, Kina nga radhë parë, është një treg shumë i madh dhe Posta Shqiptare përpiqet të jetë prezent për të përfituar nga dërgesa e pakove. Mm-hmm. Në këtë kuptim, sfida jonë është diversifikimi. Pra ju e inkurajoni blerjen online. Po pra, sa duket. Kjo garanton nevojën për Postën Shqiptare dhe që ndryshmëri po themi në punë. Ne blerja online është një proces i do ndodh. Unë lutem që të zgjidhin kanalet e Postës Shqiptare dhe për këtë arsye ne kemi rritur flotën e kompanisë tonë me rreth 70 mjete të reja motorike dhe 12 nga një projekt i fituar në Zvicër, që herë parë një kompani shqiptare fiton një tillë, pra rreth 82 mjete motorike do të shtohen postës. Qëllimi është të vej pako në shtëpi. Shpresojmë që t'japim dorën e fundit edhe te adresari i Shqipërisë. Ne nuk kemi ende një adresar dhe kjo është një handicap shumë i madh për kompaninë tonë. Kush e bën adresarin? Është Ministria e Punëve të Brendshme, pra Ministria e Rendit, pjesa që merret për shtetin lokal. Kjo besoj do të jetë edhe një sfidë më vete pastaj me adresat për Shqipëri që jashtë. Kjo është në fakt një sfidë tjetër pastaj. Ne sfidën po e përballojmë duke dërguar pako. Ne kemi kulturë dhe themi ndryshe, shpresojmë që të bëjë një sistem i tillë ku Posta Shqiptare, si kudo në Europë, të jep pika referencës për këdo që do vendosë të ndryshojë adresën. Apo të pajiset me diçka të re. Gjë e parë që duhet bëjnë njerëzit është të përcaktojnë vendodhjen e adresës. Pastaj këtu fillojnë të prona. Të gjitha janë të lidhura bashkë. Duhet të identifikohemi qartësisht kush jemi dhe çfarë kemi, sidomos dhe ku e kemi këtë gjë. Doja të pyesja edhe një të fundit, drejtor, lidhje me postën. A është Posta Shqiptare konkurruese në terma të çmimeve që ofron, për shërbimet që ofron, kashi të tjerëve në treg, qoftë pakot, qoftë korrierët, ku diun? Unë kam qenë shumë i lumtur, gjatë vitit kaluar kam pasur tre ankesa, kështu e them, nga personat të ndryshëm që janë kuar dhe të kundë dhe të autoritetit të konkurencës, që thonë, sportelistët tuaj janë shumë agresivë. Dhe me thënë drejten, unë nuk e di, jam kanë shumë i kënaqur kur shikoj këtë lloj qasje sjellje. Patjetër që ne jemi konkurent, për shkak të faktit që jemi ndërmarrje publike, çmimet tona orientohen drejt kostos. Dhe duke investuar në teknologji, shpresojnë shumë të ulin koston dhe këtë mënyrë të çmimit. Po kushdo e di që, për shembull, ne morëm të drejtën për të paguar tatimet transporterëve të postës shqiptare. Filluan me 4.000 muajin e parë dhe arritën 50.000. Le të themi kemi një shtim shumë të madh. Dhe tarifat që paguan të Posta Shqiptare, në të gjitha rastet, do në rastet janë 30% më të ulta se në çdo sporter tjetër. Për shumë marrë një fakt konkret. Pastaj, shumë veprimet tjera janë pothuajse me kosto minimale, apo shpesher i përballojmë dhe ne për shkak të faktit që kemi kontratën me ndërmarrje publike ose janë ujësielësat këto. Mirë. Shërbimit ndaj klientit mbi të gjitha që me sa duket e shikoj që vlerësohet shumë. Dikur ishte tafti bafti që unë mbaj mend kur unë isha në emigracion që ti dërgoj diçka me postë dhe nuk di kurrë në sa rrinë. Ka transparencë shumë të madhe, por në sistemin tonë faqen e postës ju mund të shikoni me saktësi ku do të pra ku do dërgoni pakon, sa peshon pako, sa do të kushtoj, ku do janë peshorët elektronike, por ju dini në shpinë tuaj. Mjafton të peshoni dërgesën dhe të thoni në cilin adresë do shkoj dhe të zgjidhni pra ekspres, që është semi, emsi që është ekspres, semi që është super ekspres dhe postë e zakonshme, rekomandohet gjitha me radhë. Pra janë të gjitha opsionet dhe rritja e transparencës ka rritur besimin. Nëse sot unë dërgoj një letër, po them ose një zarf me dokumenta dhe dua që ti kem sa më shpejt pa fuskot, Sarand, po zgjedh të zgjlarë. Sa kohë duan që ato të jenë në Sarand?
ne kemi D plus 1. Në Sarandë është, në që se do zidhi rekomandem. Shkoj i sjellë sot të kjo, apo vjen dikush mi marë në zyrë? Varet, sot është një koncept të pak shumë, varet orari kur. Pra, në që se është për para orës 12, që do të mblidhen postat përpunojnë që në transite, ditën e nesër në Sarandë. Në që se vjen në mbas dite, atëre do sot... Pa, kjo është ideja. Pa një ditë edhe ti arrin sot se të Shqipërisë. Po, dhe ne kemi bërë sistemin të brendshëm. Pra nëse trakimi deri tia ka qenë vetëm me dërgesat jashtë Shqipërisë, që thot barkodi, po, ishte e mundshëm vetëm për këto dërgesa, ne tashmë kemi futur edhe për dërgesat në Shqipëri që janë rekomandet dhe ekspresi. Po nëse dua unë çmendën drejtore, dua ta shoj sot atë për një çmim të caktuar. Do jetë mundur kjo, do vi kjo ditë që ti të më marrësh sot, më çosh sot. Do ta shoj personalisht, se nuk kam zgjedhje. E, kur për që realista që për mos premtuar gjëra që janë pa mundur. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishit me ne.